jam dorës e nxjerime, kam i shok tonin këtu, shife. Përshëndet Erjonin. Erjon, përshëndes vllajën tatë, vllajot, jam me këte shokun tate. Ja, se isha tani nga vjera, me thonë drejten, edhe ku erdhe tani këtu në plebë, pas të videoklipin të bëkë. Po qenë edhe këtë shumë flori. Jo, unë, jo, po Gjiro jone. Po, kjo është Gjiron, përshëndet vllajot. Qunin mirë e ketë, përshëndet, dhe ja ku jam me shokun tate këtu.